Akademia e Shkencave të Shqipërisë do të hap dyert për Kasëm Trebeshinën në 90 vjetorin e lindjes. Shkrimtari Kasëm Trebeshina që ndan jetën mes Turqisë dhe Shqipërisë ka mbetur në hije, jo vetëm nga indiferenca e shtetit, por edhe për shkak të jetës së tij, plot mistere në diktaturë, që nisi me censurimin e veprës në vitet 60 dhe vijoi me burgosjen e tij më pas. Ai njihet si i pari shkrimtar që u rebelua ndaj diktaturës. Me një promemorie që i dërgoi diktatorit Enver Hoxha, Trebeshina mori guximin ta shortoj, se nuk është çështja e fëmijëve të vobek, por e shtypjes së mendjeve që po jap rrugën një monarkie të re. Ndërsa 25 vite pas rënjes së diktaturës, më shumë se veprat e tij janë publikuar polemikat e përplasjet mediatike, ku një vend me rëndësi ka zënë përplasja Trebeshina Kadare. Promemorien për Enver Hoxhën Trebeshina e shkroi më 50 të vitit 1953. Në këtë letër ai denonconte vendosjen e pushtetit diktatorial në Shqipërinë pas luftës së dytë botërore dhe instalimin e metodës së socio-realizmit në letërsi dhe arte. Takimi për 90 vjetorin e lindjes së Trebeshinës do të mbahet më 8 gusht. Në tryezën shkencore do të diskutohet e debatohet për vendin që zë vepra letrare e Trebeshinës në letërsinë bashkohore. Për aktivitetin kanë konfirmuar pismarrjen e tyre 13 studiues nga Prishtina, Tetova, Tirana, Gjirokastra, Durrësi, Vlora e të tjerë.